I zhburgu famkeqi i Spaçit në mirë ditë po rrezikon ekzistencën e tij. Një pjesë e godinave të simbolit të komunizmit në Shqipëri janë shembur e kthyer në gërmadha, ndërsa të tjerat rrezikojnë të bien. Gjet Gjoni, kujdestar në Ishburgun e Spaçit, thotë se mungesa e vëmendjes nga institucionet përgjegjëse ka sjell degradimin e kësaj godine. Unë e mbaj mend çaj vogël këtu. Dhe kur e mbaj mend këtë burg, ky ishte një holokaust i dytë. Dhe po të ishte ruajt ai në të vërtetë origjinal, do të ishte një gjë e shenjtë për shkuarën komuniste dhe për ato që kanë bërë këtu. Situata ku ndodhet Ishburgu ka tërhequr vëmendjen e organizatave të ndryshme gjatë viteve të fundit, por pa mbështetjen e qeverisë, thonë se janë të pafuqishëm që të zbatojnë projektin e kthimit në muze kujtesa. Janë diplomatët ata që duhet të nxisin qeverinë shqiptare, organet shtetërore, që të marrin masa urgjente. Do të jetë shumë vonë sepse për 30 vite është dëmtuar në masën 70%. Nëse vazhdojmë do të vazhdojmë ditë pas ditë dhe do të dëzhduket. Ajo që shohim është një iceberg që një shtatë rrin mi ujë dhe pjesa tjetër po zhduket. Ne kemi një projekt, po themi paktën e kemi në letër që ta kthejmë në një muzeum të hapur natyror, ta plotësojmë mjetet me metodat me mënyrat e nevojshme për ta bashkuar të aksesueshëm dhe që ta krijojmë mundësi, po themi bashkëkohore që ta informojmë publikun dhe vizitorin. Por nuk po gjejmë bashkëpunimin e organeve shtetërore. Burgu i Spaçit është një monument i trashëgimisë kulturore, i llojit arkitektur, i hapur në vitin 1968, ai ka funksionuar deri në vitin 1988. Sipas të dhënave, në Spaç kanë vuajtur dënimin mbi 1000 të burgosur politik, të cilët shfrytëzoheshin për të punuar në minjerë.